Banorët e lagjës Bregu I Diellit kanë raportuar në Kallxo.com se rrugët e asfaltuara më parë janë shkatruar si pasojë punimeve të kompanive të kontraktuara nga sjellsi për rregullimin e gjypave të ujit. Rrugët kanë qenë në gjendje të rregullt dhe ka qenë e mundshme të lëvizet pa problem në këtë pjesë, thot banori I lagjës Bregu I Diellit Arjanit Hoti. Ai shprehet se banorët e kësaj ane kanë problem për të parkuar veturat dhe nuk mund të qarkullojnë normalisht, pasi që rrugët janë shkatruar nga kompanitë kontraktuara nga sjellsi për rregullimin e gjypave të ujit. Rregullimi I ujit nuk e di për afërsive shkoja ku e gjatë, mundi me po dhe vetë ju rrugën, sa kalojnë me kerë, ka probleme, se pe dëmë të në kerën, I kanon rrugët pashtru, probleme shumë katastrofo kërë rrugë. Por ata që I shkaktuan këtë dëmë, premtojnë rregullimin e saj. Arjeta Mjeku, zëdhënëse sjellsit rajonal Prishtina, tha se duhet kohë që të rregullohen të gjitha dëmtimet, pasi shprehet se sjellsi nuk ka një shkop magjik që të rregullojë të gjitha dëmtimet brenda një periudhe të shkurtër. Është me kontratë, është e përcaktuar në kontratë që do të punohet nga kontraktorët tanë në fazën e dytë të investimeve. Më pas kontraktorët kanë marrë veshje edhe me hortikulturën, që aty ku dëmtohen pjesët e gjelbruara të kthehen në gjendjen e mëparshme ekzistuese, por edhe në këto rrugë ku ne kemi punuar, për shembull është rruga Ferra Draga dhe Hajrullah Abdullah në lagjën Bregu I Diellit, gjithçka është kthyer në gjendjen e mëparshme, domethënë asfaltimi, fillimisht pjesa me zhavor, sepse një herë testohet gypi, shpërlahet, mbulohet me zhavor dhe më pas pjesa e fundit të asfalti. Ndërsa Miranda Mulla Fazleu, zëdhënëse e komunës së Prishtinës, tha se kjo është një punë në proces. Prandaj komuna do të presë për kryerjen e punëve e pastaj do të shihet nëse marrëveshjet respektohen apo jo. Ne nuk mund të kërkojmë të rregullohen rrugët pa u testuar gypat, pasi që mund të ketë rrjedhje dhe pastaj duhet hapur prapë njëjti vend. Prandaj është një punë në proces dhe do të presim për të përfunduar, për të parë zbatimin e marrëveshjes. Ajo tha se deri më tash nuk kanë pasur probleme të mos respektimit të marrëveshjeve nga sjellsi apo kompanitë që punojnë në këtë drejtim.